Një gjë inkredibile. Po doli me këmbë gri, se vetë dhia është kafë, kështu që nëse del me gri e kam parë sigurt. Ashtu. Këmbë gri në bardh. Po? Nuk ishim mbyllë me ena. Në karantin po, ja kam pa unë karantin. Karantin janë bërë shumë beta. Ha? Po, shumë beta. Që do shmërin të këto këti ke pasë gush. Ku ish? Mu të ka... Jo, që më të fëllë. Nesë. Jo, se po flisim si e nisi... Jo, si e nisa une. Që shto, në karantin për të... Nuk e di si e ke nisi, te po ti e drit djeli. O, falim dhe. Po netë në shpi, Meri... Po mërzit në shpi, adi. Se mu gatimi ka jam pëqenë në... Ajo, së është të kam bezi. Më dhe nuk më zhjit e shkuja njësë. Ue, di ku sa ka kapsen? Kini, trunë në mëndë. Në shmejnë me gatut. Që a dham dhja të rozën. A prosit ma shumë të? Ula, unë gjithë mërë nga jashtë. Që thë? Vëtëm... Nuk e maj menë që mund të kema... Tu në Shqipëri nuk e maj menë që mund të kema angër i hekë i shpia. Që thë? Mund të kema angër në i tost. Një tost që mund të bojkot. Po kur nuk ka në shpi? Kur? Për zotë, gjithë mërë nga jashtë. Ose për rësisë. Nisë, ishim atë. Isha në karantinin, tu mërzit në shpi që shto, në kam njësë me i video këtë, në fakt hajt... Hedha i... TikTok, ha? Po, në TikTok, në TikTok. Hedha një video, tu ka tu, pës nuk e venë Shazanin atë, me muzikë që shto, pa të bëj break, të dhe në të qa përdo. E në hedhë si shumë ajo, si ishte bashaj momenti TikTok, në karantinin. Po, gjithë ishin së rëllak, në në fëb direkt. E në doli në fëb, oh, tash, hedha një video dytë, mraba... Adi se qeshtë ne inspiru pak ke këto tja është mitë, po, ty hujt, ati më të shatë, ta është kemi shpik gjallin. Se bre, normali, zemë. Edhe po është atë, në ma përvazhdova ti i ba me zahune. Po gjaj si rriti ma shumë, si rriti audiencën ishte ku ndryshoja fjallë, në më thanë, qepe si thësha granat do cilëse, pudrës orbit shqiptar, karotës dashurje lepurushit, këtë të epitetet, për shemë mundë, mjëllit i thësha mal londre, brokoli ti thësha boshe... Boshe ashash. Se se bja më përme në sënë e bra. Po edhe më bërë ashash, jashtë ashash. Bim, bim e zonë. Në Amerikë është legal, ashashin në Hollandë është legal. Nejse, dhe është, e ne me shtë epitete mori... Ti këfuta këtë të legal shumë. Mori vëllë të këtë. Shtu kam vazhdu. Së po thëmë gjona ilegale. E ne... E në patë... Qa boni më ke mollë në e thani thjarë më dhe... E në shumë rrë. Që është të gati një të gjënë jemi? Të bilën. Unë që a du të mirë. Po së të katër e si video jemi në TikTok të? Kur nuk t'isha po. Me vërda? Për zotin a mafë kur nuk t'isha po. Më ka dalë. Se një vja personalisht. Këte kur nuk e kisha po. Tha tip negativi. Vëtëm, a i shoku jemi në gusht Altini, kështë a i t'nifte. A m'nifte. Altini, a i që... Ishe... Kërë i mora dhe ashtë kush do hynte, në thaj e njofë, ashtë e i tiktokut, kush më e thashtë kërë, fëllovat pashtë, ja kush ishe. Por mua e kishe mësu. Po kur të më shetë, nofta, edhe më ketë dalë, po nuk të kam buhe e po. Po. Por mua e kishe mësu që do ishe. Ty të shifësha për, ti më dhe shifësha për ti. Jo, a kishe mësu që do ishe. Po, por për krejt e kam ditë, gjithë për krejt. Nuk një fshë mundim, në ke njoftu. Për gjithë e kam ditë. S'kam pa kur të... E unë kur e mësova... Unë tiktok vetëm këmë, dilte për memeve që bëndë... Mix feeling. Vëse bëndë meme me zati, kësho? Zisi me e shpimu. Jo, vetëm video gatimi në më. Aha, pra. Këto memet shumë dalin dhe që jam një tip që i shef edhe e kam njoftu. Ashtë tip që i shef kjo. E unë e kisha parë, më uskon për tip negativi më duke. Më përqenë ca video gatimi atë në TikTok, shkojnë në malë, janë video të shpejt, amë sekonda të shpejt. Ata me gurë. Bravo. Ashtë i rusë, a ke po një rusë pi vodka, edhe merë mishin. Janë shumë, vidat në tyre janë janë. Shumë bugra. Shumë bugra, dhe tjë bugra. Janë ca video, ku më dalin ka ora 3 në atë së burë, janë ca një ndi, kryojnë shpia. Fiksove me të... Po atë që bëjnë ato kanalit për zhapnit. Bravo, me rërë, me gjëra. Bravo, me rërë. Ishte i video, 3 minuta, isha të e përmë fiksit. Fiksove me atë gjëra.